5 minuta me Zotin. Ushqimi që nuk prishet. Te nesërmen populli që kishte zënë vend maton ditit, pas se aty ishte veç se një lundër dhe se Jezusi nuk ishte hyrë në lundër bashkë me nxënësit e tij, por nxënësit ishin nisur vetëm. Njerëzit shikojnë me kujdes se ku shkon Jezusi dhe çfarë bën. Ata panë se si nxënësit u nisën vetëm pa Jezusin. Ai shkoi në anën tjetër, krejtësisht vetëm në mal. Turma mbeti që përsëri të takohet me te. Duan ta bëjnë mbret të vetin. Për këtë gjë njerëzit flasin me njëri tjetrin. Presin që të kthehet nga mali. Kjo është koha e harresë së madhe dhe e pranimit të Jezusit. Njerëzit janë të kënaqur me vepra që i kryen Jezusi. Ka mundësi t'i ushqej dhe t'i shëroj. Ai është më i fortë se vdekja dhe i keqi. Ata nuk kërkojnë asgjë tjetër. Kjo mjafton që ta kenë jetën e lumtur. Kur njerëzit panë se aty nuk ishte Jezusi as nxënësit e tij, hynë në lundra dhe kaluan në Kafarnaum për ta kërkuar Jezusin. Jezusi nuk kthehet siç kishin planifikuar njerëzit. Njerëzit e kërkojnë dhe dëshirojnë ta shohin për përfitim personal. Jezusi përpiqet që dëshirat e tyre t'i ngrisë drejt idealeve që janë më të larta, drejt nevojave më të rëndësishme. Ai nuk erdhi që njerëzit t'i ushqejë me bukë. Nuk erdhi për t'i zgjidhur problemet e përditshme dhe materialet e njerëzve. Ai e bën edhe këtë gjë. Mirë po njerëzit ndalen vetëm këtu te këto probleme. Janë të gatshëm që menjëherë ta kërkojnë Jezusin për shkak të këtyre interesave. O Zot, ti e di se kemi nevojë për ushqim dhe petka. Kemi nevojë ta kemi shëndetin që në mënyrë normale të plotësojmë detyrat tona. Na duhet të kujdesemi për ushqimin ton, për shëndet dhe për petka. Por në këto nuk është kuptimi as qëllimi i jetës sonë. Kjo gjë vetëm na ndihmon që ta mbartim më mirë pjesën tjetër të jetës sonë që ta ndërtojmë. Për masa shpirtërore që njëson nuk duhet të lihet pas dore për shkak të nevojave të trupit. Kur e gjetën në anën tjetër të detit i thanë, Rabi, kur erdhe këtu? Jezusi u përgjigj, për një mend po ju them, me kërkoni jo pse pat mrekullit, por pse hëngret nga ato bukë dhe ungjit. Njerëzit nuk din asgjë se çfarë ndodhi në det atë natë. Nuk din çfarë kishin përjetuar nxënësit. Jezusi nuk përgjigjet në pyetjen e tyre. Nuk ju shpjegon çfarë kishte ndodhur atë natë. Nuk është e nevojshme. Tepër jetoi vetëm ai dhe nxënësit e tij. Mirë po, ai është shumë i hapur para njerëzve. Ndjen në shikimet, dëshirat dhe kërkimet e tyre përpjekjen që ta bëjnë mbret toksor. Natën e kaluar pikrisht për këtë gjë u largua prej tyre. Këtë gjë e përjeton si tundim të Satanit që dëshiron t'i ofrojë rrugën më të lehtë nga rruga që ja ofron ati. Ky ishte tundimi i ri dhe i fortë që përjetoi Jezusi, të cilin e refuzoi me vendosmëri si edhe tundimet në shkret e tjerë. O Zot, unë aq shpesh të kërkoj që të plotësosh nevojat e mia. Të lutem që të kem sukses në këtë e atë punë. Të lutem që të kaloj provimin. Të lutem që të shërohem. Të lutem që të përmirësosh mirëqenien time. Të lutem, ti më thua, me kërkon sepse do të ngihesh me bukë. Me fal kur nuk di të lutem ndryshe. Me fal kur unë të kërkoj vetëm për të plotësuar nevojat e mia të kësaj bote. Dua që ardhja ime tek ti të jetë më shumë e mbartur nga feja, që mos të lutem tepër shumë për gjërat e kalueshme, por të besoj dhe të jem i gëzueshëm sepse emrin tim
e shkrove në shuplakat e duarve të tua. Veproni, por jo për ushqim që prishet, por për një ushqim që qëndron për jetën e amshueshme. Ate do t'ju jap biri i njeriut, sepse këtë e vullosi ati hyj. Te gjën Jezusi e kërkoi prej tyre, që të mos mendojnë vetëm në ushqimin që prishet. Ekzistojnë dy përmasat të jetuarit dhe dy lloj ushqimesh. Një është për jetën e kalueshme, tjetri për jetën e amshuar. Edhe njëri dhe tjetri ushqim është i nevojshëm. Jezusi prap erdhi për shkak të ushqimit që nuk prishet, ushqimi që dhuron jetën e pasosur. Çdo ushqim tjetër njeriu në le të uritur dhe nuk ka mundësi që ta mbrojë. Jezusi e jep atë ushqim që njeriu në ngop plotësisht. Të punosh për këtë ushqim të shpirtit është më e rëndësishme se çdo betejë që bëjmë për bukën e përditshme. Atëherë ata i thanë: "Çka na duhet të bëjmë ti kryejmë vepra që kërkon hyj?" Jezusi u përgjigj: "Vepra që hyj kërkon është kjo: besoni në atë që ai e dërgoi." Pyetja e njerëzve i drejtohet qëllimit të parë. Çfarë duhet të bëjë njeriu që veprat e tij të jenë të hyjit? Çka i ndihmon njeriu që të jetë bashkëpunëtor i hyjit? Jezusi është i qartë. Besimi në atë që hyj e dërgoi i jep kuptim jetës sonë. Me fe hyjmë në afërsinë e hyjit dhe rrim në ambientin e tij. Mirëpo, kjo nuk është kurrë feje e përgjithshme dhe e mjegulluar në hyjin që është diku larg dhe neve na dorëzon në duart e kësaj bote, ndërsa ne ja dorëzojmë atë qiellit e tij. Kjo është feja konkrete në hyjin që e dërgoi birin në botë që ta shëlboj botën. Kjo është feja në hyjin që dërgon Shpirtin Shenjtë që të na ndihmojë që të realizojmë shëlbimin ton. Nëse këtë gjë nuk e besojmë, atëherë feja ju nuk është feje beslidhjes së re, të cilën Jezusi e pret prej nesh. Hyj të adhurov gjithmonë fenë dhe bukën e jetës.